Drejtori Sërbia ga zyrtari i partistë socialiste të Sërbisë Dushan Bajatović ka postuar në logarinë e ti në Instagram një klip nga podcasti Informer TV në të cilin ka thënë se nëse do duaj të shkonte në luft për Kosovën, a i do tishtë e i pari që do të registroj. A i shtoj se tashmë ish komandant u shtarakë dhe se ka marë pies në luftën në Bosnje dhe Ercegovin në Vukovar të Kroacis dhe në Kosovë a duham të hymë në luftë për Kosovën, e po nëse duhet, detyrimin nuk vjen nga ne. Unë do t'jemi pari që do t'aplikoj, me qëra fjala kam qënë komandant u shtarak, kam qënë në Vukovar, kam qënë në Bosnje, kam qënë në Kosovë. Më thiri vëndi im, A është kjo politike mira po e keqe? Kemi pasur dhe kundështime ndaj politikës e Miloševiqit, kur Miloševiq ishte gjallë dhe ishte shef, por ne morëm Republikën Sërbska. I bëm një vepër Kosovës dhe nuk do të dorzojmë i kaqlet. Nuk më intereson se qëfar me ndonë asë për ne, do të qëndrojmë për mbështetjën e Rusis. Kjo është marzi, do të nahanë për dy dit, nuk do të ishte vetëm Kosova, por dhe Vojvodina dhe rajoni i Rashkës, dhe unë si individ nuk do të alejoj këtë Kesan Bajatovic.